gjatë kësaj kohë dhe ndonët edhe djegja e flamurit, ku aty shkruan la ilaha illallah. Keni pas një reagim tuaj në Facebook? Wallahi ishte ajo, do më provokim, e tash që pra themi, ndodhin shumë momente, shumë dytre gjëra, një kohë shkurtër, një pas një, do më thonë, burgosja 20 e kusur njerëzve, pas e djegja e flamurit, pas e burgosja e gjallarë. Edhe ishte provokim, do më thonë, fakt është se, do thotë, të gjithë na jemi kundër çdo lloj terrorizmi. Dhe daljet e reagimeve të selektuara, ka shi një terrorizmi me ngjyrë të caktuar dhe heshtja e terrorizmeve të tjera, tregon e para mungesë konsekvencës, vazhdueshmërisë domthon qëndrime, e dyta domthon tregon një shije selektive, faktikisht nuk i dëvojsh ti me terrorizmin si fenomen, po thjesht me zona të caktuar të botës ki probleme. Se të këndodhi, faktisht, akti terrorist i Andersen Breivikit në Norvegji, ku vranë në mënë 75 njerës, mes tyve patë edhe shqiptar, ati nuk patë reagime, nuk patë, dhe më thonë, djegi asë flamureve, asë në dhaj e shqiptoj edhe mbronë teorinë, se këtë e ka bënë bazë dhe në besimit të vetë krishte, se rizikot, do dhëtë krishterimi nga emigrantët musliman që vinë atje. Dhe une ja këmirem kësej partijen për shtetë, përshka kësa jo është liberale ndë emigrantëve. Edhe ai ka dhe mund teoritë të elaborume me qindra faqe. Faktisht ka dhe punim shkencor të vetin, ku e elaboron një gjithë tjilën. Edhe ati u heshtë faktisht. Në nën tjetër, kur shfaqe në modon struktura në gjajshme, ose ma të rezikshme, po thjesht që janë problematike në modon për botën, tu gjenë reagimin edhe normalisht kjo është i vetëse edhe kjo është me prapavi, nuk është shumë e qëllim. Sidomos kur në atje djegin, atë e djegin një maksim historike, islame, e shenjë, do të që zguzojnë shtetet e ndryshme të botës, është interesant për shembull në gjithë botën, në Kombet e Bashkuara, kur ulen flamurit e shteteve për ndonjë rast tragjedie, flamuri la ilaha illallah i Saudisë që është nuk ulet, se është me marrëveshje ndërkombëtare, se kjo flamur mbetet domethënë i tillë faktisht. E kur me marrëveshje ndërkombëtare këtë botë ka pranuar domethënë që mos nënshmohat faktisht se kjo është maksim, kjo është ndjenjë, kjo është besim, shenjtëria çdo besimtar, 1.700.000.000 muslimanëve. Ata të ri, ja nuk e kanë ditë këtë punë, ja kanë bo me qëllim, dhe mund që gjallin provokimet vazhdueshme, që të ketë arsye nese për të bo, dhe më thonë, burgocet vazhdueshme të njerëzë duke etiketua si për krasë, dhe më thonë të grupe terroriste, ose si njerëzë, dhe më thonë, radikale ose ekstremista. Pa, ata që e morën që si, dhe më thonë, maksime në të uhidit në shfrytëzim dhe kështë përdore? Kjo vlenë njëtë dhe pra ta vlenë. Njëtë edhe ata nuk kanë të drejtë me keqë përdorë, në më thonë, maksimën e të uhidit për të manifestu mendimet e vetat një grupit caktuam që numëron, në më thonë, 10.000, 20.000, 50.000, 100.000 njerës. Edhe me vetë faktin se numëri që ndjekin një ide t'il është i kuvizum, të regonë se nuk është mendim autokton i botës islame. Se botës islame numëron 1.700.000.000 muslimanë dhe shumica, në më thonë, nuk janë me këtë mendim. Dhe për këtë shka t'ja, atribojështë i këtë mendim këtë islamit, pasaj, të më thonë, është gjithashtu gabim në vete. Dhe muata o gjallarë që janë burgosë, janë konë shumë decit edhe qarë, në mund në luft, në deklarimin të me, kundër kësaj ideologjie dhe kundër ti uzurpimi të maksimës e islamit edhe të adhurimeve të tjera, në më thonë të më dha, në emën, në mund, e grupit të tyre. Se funi fundit, këtë janë adhurime, ku janë të hapërën për të gjithë besimtarë, nuk është vetëm e tyve, maksime, la, ila, ila, la. Edhe pra që këtash, në mund, të baradosh ata, me kundërshtarët e vetë, edhe kjo është shumë e qartë se nuk mund tjetë e drejtë.